А повинен ман мест. Хайде бачи тут. Лед, без микрофона. Лед, без микрофона. Весь пак не приде. Весь пак. А потен ман мест. Эй, не. Хайде. Ne sot siç po e shihni bashkë me familjarë nga Krusha e Madhe dhe Krusha e Vogël, jemi ardhur këtu para Pallatit Drejtësisë për të shprehë revoltën tonë dhe pakënaqësinë me rastin e uljes në mënyrë drastike të dënimit të kriminalit Darko Tasić, i cili është përgjegjës jo vetëm ai, por bashkë me serbët e tjerë lokal dhe me gjithë aparatin shtetëror për krimet që i kanë bë. Ne tani do të futemi mbrenda me një grup prej 5 familjarëve dhe do të bisedojmë me kryetarin dhe të shohim se çfarë do të na thotë ai. Pasi që dalim, do të vim përsëri këtu. Shpresoj që edhe ai do të na tregojë më tepër. Na jemi 113 mashkujt, 113 dashurit tanë të zhdukon Krushës Vogël. Prej tyre i kemi të pargjetun 68, ende nuk i dina e eshtrat e 68 personave. 21 vite ne po presim, kjo është edhe një padrejtësi, veç asaj që është bërë padrejtësia maj madhe që ju ka përgjysmue dënimi kriminelit Darko Tasić. Po në do të qëndrojmë, do të presim edhe pak, do të provojmë prapë, do të tentojmë synimi janë është që ata dalin këtu, edhe të thënë disa fjalë familjarve, jo me zbut me një fjalë ata, një fjalë me thënë njënit për neve, dikujtë edhe hajde për cilë familjes që kështu ka thënë. Shihem vetë krimet e kriminelve që i kanë bërë. Krimet e kriminelve, ata që kanë bo krime ashtë të mëdha këtu, edhe ato fshihen. Gjitha dëshmit tona janë fshi. Unë një marrë këtu për mënyrë patësore. Unë i kom babën edhe dy vlazën zhdukun, po gjithë fshatë 113 janë. Këtu ja kanë hekën 22 vite ja kanë i dënjun, 11 vite ja kanë hekë edhe 11. Në vend se më jështu dënimi, këtina ja kanë hekën, Darko Tasićit. Ne e mi arë për me dënju edhe ma shumë Darko Tasićin edhe shumë tjerë, shë kanë bënë në Krushë. Po, kemi bo kërkes. Kur gjës kanë marë prasish? Kur gjës kanë marë prasish? Gjëhto njona, gjëhto motra, gjëhto gra që kanë metën, gjëhto e tima, e këtina me jo hekën dënimi e pa drejtasht. Në zdo të njallëm dhe në fond. Neve gjësora këtu dhe lirohen, vazhdojnë me shkojnë ajnë drejken e vetë, vazhdojnë me bo krimin e radhës. Palati Drejtësisë, palati Maskaralakit.